Mirëmëngjes dhe mirë se vini të nderuar teleshikues, së ditën e sotme së bashku drejt për së drejti këtu në Report Televizion nisim ditën me emisionin Shtypi i ditës dhe ju, një emision i cili vjen çdo ditë nga e hëna në të diel në ekranet tuaja. Sot është data 20 korrik 2019 dhe ne do nisim si gjithmonë fillimisht me titujt kryesor të gazetave dhe më pas do të jemi edhe tek telefonatat ku do të diskutojmë për temën e ditës. Si çdo ditë tjetër, shqiptaria.com është gazeta e parë që hap pasqyrën e Shtypit, e cila për sot vjen me këtë kryartikull. Ligji i ri, ndryshimet ndihma ekonomike, kush e përfiton, si bëhet aplikimi. Zbardhen rregullat e reja të asistencës sociale e pas miratimit në kuvend, si bëhet kërkesa dhe sasia e përfitimit, hiqet tavani 8.000 lek, vlera monetare do të përcaktohet në sajt të nevojave reale dhe të veçanta që kanë familjet e përfshira në skem. Në faqen 6 e gjeni këtë shkrim. Mëtej, ashpërsimi i ligjit, kodi i ri penal deri në 15 vite burg, kush mban armë pa leje, zhduket gjoba, burg, kush godet mjekun, policin, zyrtarët e të zgjedhurit, deri në 7 vjet kush vret kafshët e mbrojtura, siguria ushqimore, burgime deri edhe në 15 vite për shkelësit. Në faqen 7 keni mundësi ta lexoni këtë shkrim. Mëtej, projekt ligji buxheti faktik 2018 në kuvend, të ardhurat 9% pra poshtë planit, u arrit ulje e borxhit publik dhe investime 15% më të mëdha se në 2017, si u realizuan parashikimet e ndryshimeve me paketën fiskale. Në faqen 8 dhe 9 e gjeni këtë shkrim. Mëtej, keni mundësi të lexoni dosja e prokurorisë. Legalizuan 3 vilat pa qëna në Fark, biznesmeni dhe 2 zyrtarë në hetim. Zbardhen dosja si u legalizua vilat pra në Fark në një kohë kur nuk ishte ndërtuar nga Arben Reli. Në faqen 12 vjen shkrimi. Durrës, burri vret gruan për xhelozi me thik në zemër në sy të fëmijëve. Në faqen 13 shkrimi. Kosova, Ramush Haradinaj thirret në gjykatën e Hagës, i jep dorëheqjen. Në faqen 14. Futbolli në zi ndahet nga jeta Fatmir Frashëri, ikona e Tiranës dhe e kombëtares. Mëtej, deklarata në Report Televizion, ngjela Meta do të shkojë para drejtësisë për videon e korrupsionit në faqen 4. Lexojmë edhe 2 shkrimet të fundit, zgjedhjet vendore, Rama kërkesë në gjykatën e Durrësit, Valbona Sako merr mandatin. Gjyqtari Reka vendosi ndryshe nga kolegja e tij Margjeka duke konfirmuar kryebashkiaken e Durrësit. Kreu i Partisë Demokratike, Basha, qeveria ime do bëj ligj kundër korrupsionit qeveritar. Kreu i PD-s, kryeministër dhe kryeprokuror, ja si ndëshkrojmë qytetarët dhe oligarkët në faqen 3. Kjo ishte faqja e parë e gazetës shqiptaria.com dhe gjithë titujve kryesorë të saj. Lëm pas për të shkuar tek e përditshmja panorama e cila për sot vjen me kryartikullin, fondi i financave edhe $3 milion si do të ndahen për të përndjekurit. Qeveria do të ndajë edhe 380 milion lek për dëmshpërblimin e ish të përndjekurve, kategoritë që do të përfitojnë në pjesën e 2 të vitit, duke përfshirë edhe trashëgimtarët, një shkrim që e gjeni në faqen 7. Kreu i Partisë Demokratike denoncon koncesionet. Mbi 256 milion euro për 17 km rrugë, Basha do të ketë politikan me pranga në duar. Grabitja më spektakolare në histori, sipas tij, një shkrim që gjeni në faqen 4. Ftesa nga gjykata speciale, Haradinaj jep dorëheqjen i përlotur, më thirrën përsëri në Hag në faqen 5. Fuga, tallje, Akademia nuk njeh deklaratën dhe dekretin e presidentit, Gjinushi kryetar, shkrim që gjeni në faqen 6. Gabimin që bashkëshorta 10 vite më re nuk ja fali stresit pas daljes nga burgu, si u anulua plani i dasmës. Suplementi Panorama Plus, Olsi Bylyku zbulon detaje për dashurën, streset që ndoqen Luana Vjollcën. Nga faqja 13 deri në faqen 20 detajet e Shtypit Roz. Vendimi gjykata e Durrësit rrezon veten një sakon e Partisë Socialiste kryebashkiake në faqen 2, ndërsa burri xheloz vret me thik në zemër gruan 36 vjeçare, aratiset në faqen 8 e gjeni këtë shkrim. Vendimi që bëri nul reformën në drejtësi nga Mark Marku në faqen 21, opinioni i ditës dhe Zef Preçi, krimet ndaj të miturve dhe disa ftesa publike, po në faqen 21. Kjo ishte faqja e parë e panoramës dhe të gjithë titujve kryesorë të saj. E lëm pas tani për të shkuar tek e përditshmja Mapo në versionin weekend këtë të shtunë, katandisja e parlamentarizmit. Ky është titulli i madh, i cili vjen i shoqëruar edhe me një karikaturë nga Bujar Kapexhiu. Parlamenti i Shqipërisë i kthyer nga institucioni më i rëndësishëm në vend në zgjatim të varësisë së qeverisë. Si u kthye institucioni që përfaqëson qytetarët në folem
që mblodhi të akuzuar për krime të rënda dhe individ oportunist apo me nivel të cunguar kulturor dhe intelektual. Flasin analistët Mimoza Koqiu, Ergjys Mërtiri dhe Dritan Shano nga faqja 3 deri në faqen 5. Profil Arben Malaj, mesazhi i pakoduar që jep Rama, shkrim që gjeni në faqen 9. Komenti vjen në faqen 8 nga Klodian Tomori si oligarkët po zgjasin koncesionin e kolaudimit. Komenti tjetër po në faqen 8 nga Vladimir Vučković, BE ka dështuar në europianizimin e Ballkanit. Përsëri në Hag, dorëhiqet Ramush Haradinaj do të përballet me gjykatën speciale. Lidershipi kosovar po bën gabim që nuk po e fuqizon legitimitetin e vendimit për taksën ndaj Serbisë, tha ai në deklaratën e tij, ndërsa Anton Palushi në faqen 2 sjell opinionin 5 arsye pse Haradinaj na duket ndryshe nga Rama. Mapo letrare, intervistë Mojkom Zeqo, Lavdite Reme, kritik nga Mark Simoni, poezia si qëllim antropologjik, ese nga Zia Vukaj, apostazia e Migjenit dhe poezi nga Zana Tako, u treta nga Malli. Historinë faqen 10 dhe 11, Gjelati nga Blerina Gjoka, i cilësuar si Gjelati, oficeri i ri që drejtonte togën e policisë në kampin në Burg të Qafbarit, ka tërhequr vëmendjen publike sot 28 vjet pas rënies komunizmit. Ai është Edmund Caja, i cili në 84 shtypi me dhunë revoltën e të burgosuve politik. Ndajemi edhe nga e përditshmja Mapo dhe të gjithë titujt kryesor të saj për këtë ditë të shtunë, për të shkuar tani më tek e përditshmja koha jon që hapet me kryartikullin Skandali Rama privatizon gjykatat. Ky është titulli kryesor. Me urdhër të kryeministrit Rama, gjykata e Durrësit ka ndryshuar vendimin brenda 40 tetorëve. Nuk ka ndodhur kurrë në historinë e drejtësisë që një gjyqtar jep vendim kurse një tjetër i potnjëjtës gjykat rrezon. Vetëm një gjykatë superiore mund ta gjykojë. Kjo është për librin Guinness, thot kryartikulli. Çudia shtohet se asnjë ambasadë dhe asnjë diplomat që flasin për demokracinë dje nuk reagoi për një masakër juridike me vendim gjykate, nuk folën as ata diplomatë që para 30 qershorit thoshin se marrëveshjet politike zgjidhen nga drejtësia. Më të lexoni, Ramush Haradinaj jep dorëheqjen në Hag, shkoi jo si kryeministër, por si qytetar i thjesht. Qeverit ndorohen, njeriu i shtetit duhet të ruhet. Në foto shohim tashmë ish-kryeministrin Ramush Haradinaj, ndërsa më tej kreu i shtetit, presidenti Meta, nuk ka pabesi dhe presion që e thyen burrin e shtetit Ramush Haradinaj. Reagimi i presidentit pas këtij vendimi në faqen 12. Dorëheqja e Haradinaj, Berisha, shqiptar ngrihuni kundër ndarjes së Kosovës. Kreu i Partisë Demokratike, Basha, Haradinaj vuri dhe unë mbi gjithçka, askush nuk e përball dot luftën e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Ish-ministri Dipmir Bushati, Ramush Haradinaj, forca e shembullit të një shtetari. Ish-ministri i Partisë Socialiste Elmas Sherifi më 30 qershor u bën votime si në shtetin e diktaturës së proletariatit. Në faqen 9 e gjeni këtë shkrim. Ligjet e koncensioneve, Monika Kryemalli, parlamenti është kthyer në teatr kukullash. Dhe analiza në median amerikane përse SBA dhe BE lejojnë një diktator bullist si Rama në Ballkan, shkrim që gjeni në faqen 11. Kjo ishte edhe faqja e parë e gazetës Koha Jon dhe të gjitha shkrimeve të publikuara në të. E lëm pas tani më për të shkuar tek një tjetër e përditshme, bëhet fjalë për gazetën Dita, e cila hapet me kryartikullin apo e destabilizon Ankaraja Ballkanin. Ekskluzive Janush Bugajski. Fotot e çuditshme të kryeministrit shqiptar nga rezidenca verore e Erdogan dhe një analizë mbi sindromën e vëllait të madh perandorak. Çfarë po përpiqet të arrijë në Shqipëri dhe Kosovë një Turqi gjithmonë më izoluar nga perëndimi, si ndikon me këto përpjekje situata e tanishme në Bashkimin Evropian. Fokusimi i Ankaras në identitetin musliman të kombinuar me skepticizmin në rritje të Turqisë ndaj perëndimit mund të kontribuojnë në intensifikimin e mosmarrëveshjeve ndërballkanike. Në të njëjtën kohë, politikat e Turqisë mund të përshpejtojnë planin e Moskës për të përçarë rajonin, shkrim që gjeni në faqen 2 dhe 3. Mëtej, Isuf Kalo si dhe përse u eliminua Katria Zbiu, pjesa e 8, rënja e papritur e ministrit të brendshëm në kulmin e popularitetit të vet, detajet e ditës së dënimit. A u përdor kundër Mehmet Shehut për t'i hapur rrugën Ramiz Alies. Vargjet nga Arbenduka, ku po shkon kështu Shqipëria pas gjithë këtyre marrëzive, në faqen 6, edhe si duhen trajtuar infeksionet mykotike tek femrat, mjeku në Dita, shkrim që e gjeni në faqen 18.
Më poshtë keni mundësi të lexoni e thrasin në Hag, dorëhiqet Ramush Haradinaj, a e bën viktim të këmbuljes për taksën Kosova drejt zgjedhjeve në faqen 4. Në Brendësi faqen 15 dhe 16, sekreti i artit në shekuj, ankthi i misticizmit, nga Mujkom Zeqo, 2 këndvështrimet Ramik Dokles mbi vendlindjen, botimet në faqen 15 dhe 16, dhe Irakli Koçollari, historia e aktorit britanik që mbështeti luftën antifashiste në Shqipëri, ekskluzive në faqen 12. Kjo ishte faqja e parë e gazetës Dita dhe shkrimeve të saj, lëm pas tashmë për të shkuar tek një tjetër e përditshme, radha e gazetës Tema dhe krye artikullit, që ditën e sotme është Fatmir Xhafaj, përse Edi Rama dhe Ilir Meta nuk mund ta kapin dot sistemin e drejtësisë. Reforma që futi në sherr politikën dhe na solli krizën në faqen 4 dhe 5. Krye artikull që shoqërohet me një foto qendrore të ish-ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj edhe presidentit aktual të Republikës Ilir Meta. Kosova pa kryeministër Haradinaj shkon sërish në Hag në faqen 12 dhe 13, lajmi i ditës së djeshme. Rubrika Antena brenda familjes, Jari paralajmëron të bëhet kujdes me lavdrimin e Ramushit për vetdorëzimin. Kur Ndrek Luca shoqërohej me Gramos Pashkun dhe avokat Ngjelën, në faqen 11 flitet për aktorin e shuar, ndërsa më poshtë keni mundësi të lexoni ish deputeti i Partisë Demokratike nxjerr pa dashje sekretet e Berishës. Në një mbledhje na tha se po të donte mbledhte shtetin për një javë, por lejonte me qëllim vjedhjet në faqen 3. Vetingu, rivali i Arta Markut për të drejtuar prokurorinë e përgjithshme drejt konfirmimit në Komisionin e Pavarur të Kualifikimit, në faqen 6 dhe 7. Historia e vërtetë e dedës që ngriu në majtë të shtyllës për të rregulluar linjat e telefonit dhe si u përdor nga komunizmi, por sa afër shkon filmi me ngjarjen e vërtetë, në faqen 10 dhe 11 i gjeni këto detaje. Shohim opinionet dhe editorialet e ditës. Editoriali vjen nga Mirobazë dhe mban titullin Teatr shqiptar me gjykatën e Hagës në faqen 8. Lorenz Vangjeli, opozita shqiptare viktim perfekte e vetvetes në faqen 8 dhe 9. Ilir Yzeiri, opozita ndoshta por Basha Kurr dhe Alfred Peza. Ilir Meta ose 5 hapat që e zgjidhin situatën për 5 minuta në faqen 9, pra është ky një tjetër opinion. Kjo ishte faqja e parë e gazetës Tema dhe të gjitha shkrimeve të publikuara në të. Në këtë momente do të shkojmë tek një tjetër e përditshme, është radha e gazetës Sot që hapet me krye artikullin Meta Berisha në alarm, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mesazh filoruzve me çështjen e Haradinajt, ish kryeministri edhe presidenti nisin sulmet dhe akuza. Mediat ruse krah Metës në luftën ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës mbështesin sulmet e presidentit ndaj reformës në drejtësi dhe amerikanëve, është ky një tjetër shkrim që e gjeni në Brendësi. Më tej keni mundësi të lexoni zbardhet raporti i Shërbimit Informativ të Shtetit, ja si shërbimet e huaja po tentojnë të bllokojnë procesin e integrimit të Shqipërisë, përdorin propagandën dhe mediat online. Konfirmohen zërat se shërbimet e huaja po tentojnë destabilizimin e vendit. Ekspertë të ndryshëm ndërkombëtar prej vitesh janë shprehur se Rusia, Kina apo Irani kanë kthyer syt nga Ballkani, por një gjë e tillë është konfirmuar edhe nga Shërbimi Informativ Shqiptar. Ky institucion ka ndryshuar faqen e tij online dhe ka përditësuar të dhënat të shkrimit gjeni sot në faqen 5. Motej do të lexoni LSI në panik nga shkrirja del hapur kundër reformës zgjedhore në shtator, gati ndryshimi i sistemit dhe depolitizimi i komisionerëve në faqen 7. Në faqen 9 keni mundësi të lexoni gati zgjedhja e kryeprokurorit të ri, rivali i Arta Markut rezultoni pastër në veting, konfirmohet në detyrë edhe kreu i prokurorisë së Krujës. Një shkrim të cilin keni mundësi ta gjeni sot në faqen 9 të kësaj gazete. Mëtej, zhbllokohet ngërçi për kushtetuesen, mbyllet vetingu për kandidatët gjyqtar, val aplikimesh për gjykatën e lartë. Eliminohen ngërçet për ngritjen e gjykatës kushtetuese, prej ditësh ka nisur debatet dhe sulmet ndaj këshillit të emërimeve në drejtësi për situatën, por duket se vakanca do të plotësohet shumë shpejt në faqen 8. Pra pas skenat, jasa pritet të zgjasë shkarkimi i Ilir Metës, rreziqe që vijnë nga Venecia dhe gjykata kushtetuese. Shkarkimi i presidentit Ilir Meta duket se nuk do të jetë një proces as pak i lehtë për mazhorancën qeverisëse në faqen 4. Lulzim Basha, kur të vim në pushtet do të shfarosim korrupsionin dhe krimin, ja kë do dërgojnë pas hekurave, flet kreu i PD-s.
Në faqen 6 i gjeni detajet, ndërsa më tej do të lexoni raportimet e amerikanëve ja si u aratis nga Shqipëria gjyqtari i regjimit komunist dhe Jehona që bëri vdekja e Midhat Frashit në faqen 12. Pazaret e Gensekos me Veneto Banka ja si firmosi ikjen e italianëve dhe dha udhëzime për mbledhjen e borxheve, një shkrim të cilin keni mundësi ta gjeni sot në faqen 10 të gazetës sot, ndërsa komentet dhe analizat vinë si çdo ditë tjetër në faqen 16 dhe 17. Kristo Mërtiri, sikur Xhevat Hana të ishte prokurori i përgjithshëm, Bardhyl Bejko PD nuk do zgjedhje si të koshme dhe të parakoshme dhe Fatos Çoçoli aventura me naftën. Kjo ishte faqja e parë e gazetës sot dhe të gjitha titujt që ishin pasuruar pranë të. Në këtë moment do të shkojmë tek një tjetër reportazh, bëhet fjalë për gazetën Telegraf, e cila hapet me krye artikullin SBA dhe BE të ndalojnë instalimin e diktaturës në Shqipëri. Ky është titulli kryesor për sot, analizë nga Francesca Norton. Shumë ambasadorë në Tiranë janë alarmuar nga presioni që kryeministri po i bën opozitës, popullit dhe institucioneve. Ambasadat e SBA dhe BE heqtja për votimin e 30 qershorit dhe pasoja që një vend me zemër perëndimore po shkon drejt humnerës, shkrim të cilin e gjeni sot në faqen 2 dhe 3. Më tej keni mundësi të lexoni, kryeministri Ramush Haradinaj jep dorëheqjen. Arsyeja është se ka marrë thirrjet paraqiten për të marrë në pyetje në Hag. Presidenti i Shqipërisë, krenar për Ramushin, reagojnë Berisha, Rama, Majko, Lavdroci dhe Heri Bajraktari. Shkrim që e gjeni në faqen 2 dhe 3. Ja, si të punësoheni dhe studioni në Gjermani, emigracioni, si realizohet bashkimi familjar dhe dhënia e të drejtave të punës. Kush janë 350 universitetet që presin studentë huaj, aplikimi, kriteret, pagesa fillestare dhe punësimi paralel me studimet. Një shkrim që e gjeni në faqen 16, ndërsa ngjitemi në krye 500 milion euro më falni koncencione, qeveria u jep oligarkëve të saj miliarda euro duke shpërfillur kritikat e opozitës dhe Bankës Botërore në faqen 4, 5 dhe 7. Plasin Hazizaj dhe Cakrani, mungesa e gjykatës së lartë cënon sigurinë juridike dhe të mandatit kryebashkiakëve të bëhen zgjedhje të reja, shkrim që gjeni në faqen 4 dhe 5. Zbulohet skandali me ushqimet, AKU bllokon produktet e skaduara, por i lë të magazinuara në dyqane, të cilat i nxjerrin sërish në shitje. Në faqen 8 i gjeni të gjitha detajet. Më tej intervista kolonel Muslim Pasha, njeriu i ri socialist dhe statuja e kultit diktatorial, modeli sovjetik, kulti i individit, heroi që u dogj me tesrën e partisë në gojë, modeli i Lejfengut dhe fundi i diktatorit, shkrim që e gjeni në faqen 18 dhe 19. Suplementi mjeku në familje, studimi i ri, ja testi që zbulon sklerozën 10 vjet për parashenjave dhe bimët kundër kancerit pankreasit, shkaqet e artritit, hernies diskale dhe disa këshilla për sëmundjet e stinës në faqen 10 dhe 11. Mozaik dhe aktualitet, rubrika e kulturës, shish po rritet kërcënimi nga aktet terroriste në Ballkan, raporti i antimafias italiane, mafia shqiptare më e rrezikshme. Arsen Prifti, historia e burgosjes dhe persekutimit Cënjëfisi, si u shkri organizata bazë e Partisë së Punës së Shqipërisë në Piqeras, në faqen 14 dhe 15, Sevo Tarifa, 62 vjetori ditës veteranet, simboli i heroizmit partizan, dhe Ramazan Çeka, Alp TV USA, drejtarja e shqiptarëve në SBA. Opinionet e ditës, 10 pyetja dhe përgjigje për PPP-t nga akademik Anastas Angjeli në faqen 10 dhe 11, dhe Niko Nako, sfida për mirëadministrimin e taksave dhe tarifave vendore. Lëm pas faqen e parë gazetës Telegraf për të shkuar tani më tek një gazetë kulturore, bëhet fjalë për ex libris, i cili për ditën e sotme hapet me kryeartikullin Boris Pasternak, një mrekulli, mali ka ardhur tek Muhameti, në Moskë ka ardhur për një turne Sandro Mojsiu. Maria Gonta, poete, aktore dhe gazetare ukrainase, mike e ngushtë e Majakovskit dhe Pasternakut, nga libri i saj me kujtime, shkëpusim një fragment ku flet për entuziazmin e Pasternakut që do të shitet në skenë aktorin e famshëm Aleksandr Mojsiu gjatë të turneut në vitet 1924-1925. Keni mundësi të lexoni
Rumiu në teatr nga Agron Gashi, përkthimi nga gjua origjinale shumë më i vyer se një kalorim nga gjua tek tjetra, nga Edon Qesari forum mbi përkthimin, ndërsa më tej keni mundësi të lexoni. Lamtumir Maestro Camilleri, fenomeni gjyqësor edhe në sfidën e përkthimit në shqip, nga Diana Kastrati në faqen 14. Në qytetin e librit në për labirint, takoj dy auditore, shkrimtarin Gjysh, shkrimtarin Nip nga Visazhiti në faqen 12. E shëndëruar në munges, shkrimi që vjen sot nga Flogerta Krypi dhe vdekja nga dalë të liçenit të Shkodrës nga Ardian në Ndreca. Edhe 3 shkrime të fundit, lutjet e mesnatos i Kim Mehmetit dhe misteret e një metafore makondiane nga Ali Aliu në faqen 4, Spektri Elektrar 2019 i Maqedonisë shkon për shkrimtarin Arjan Leka në faqen 7 dhe Jul Qezari në Tiranë, regjizori kroat Ivica Buljan, premier në teatrin eksperimental, shkrim që e gjeni në faqen 6. Pas kësaj të përditshme, Gazeta Panorama Sport është e fundit për ditën e sotme për të parë të gjithë titujt kryesor që vijnë nga bota sportive. Shohim së bashku kryertikullin Tirana dënon Hasanin, Mema ultimatum klubit. Ky është titulli kryesor. Presidenti pezullon mes fushorin, ngo i del në krah Shkodranit, edhe të verbrit t'i din meritat. Trajneri mesazh Halilit pas zënkës, unë ose ai në skuadër në faqen 2 dhe 3. Një tjetër shkrim i madh pra pas skenat e shkarkimit të Gjokës, Daja dhe Duro kandidat për Kuksin, Gjitsi e largoi, reagon trajneri, ta vlerësojnë kuksianët punën time, shkrim që e gjeni në faqen 6 dhe 7. Futbolli në si, shuhet legjenda Fatmir Frashi, ish mbrojtësi në faqen 4, opinion lamtumia profesor Fatmiri nga Ilir Demaliaj në faqen 4 dhe opinioni tjetër dështimi në Evropë, kamban alarmi për futbollin ton nga Yll Jaga në faqen 9. Gjafaj, bashkia t'i dalë zot flamurtarit, ish sulmuesi ironi me Ardi Beharin, iku njeriu që punonte ditë dhe natë për klubin. Një shkrim të cilin keni mundësi ta lexoni në faqen 10. Trajneri i ri firmos Jonuz zbardhet kontrata me Vllaznin. Ndërsa do të lexojmë edhe disa shkrime nga futbolli evropian. Turneu veror Inter sfidon United kontra kritika klubit, prezantohet delikt ja kush mësollit tek Juvja në faqen 14 dhe 15. Itali Milan e nis për barazim shkëlqen vetëm Hernandez në faqen 16 dhe 17 dhe Barça, Real dhe Atletico si do të luhet për titullin në faqen 20. Partizani ish kapiteni Joceli jepi një kohë Lerdës, shkrim që e gjeni në faqen 8. Panorama është e fundit, përfundojmë shtypin e ditës për sot këtu në Report Televizion. Sot ishim përgatitur që flisim për legalizimet në fakt, por një lajm i papritur i pasdites ndryshoi pak edhe rrjedhën dhe përcaktoi pothuajse temën e emisionit për ditën e sotme, ndërheqja e kryeministit të Kosovës Ramush Haradinaj. I thirrur për herë të tretë nga gjykata speciale e Hagës për të folur mbi krimet e luftës që mund të ketë bërë ushtria shterimtare në Kosovë, bëri që kryeministri Ramush Haradinaj të jepte dorëheqjen duke thënë se do të shkojnë atje thjesht si një qytetar i lirë dhe jo si kryeministri i Kosovës për të mos sinjollosur emrin e Kosovës pra dhe vendit të tij. Ai deklaroi se vendi do të shkojë në zgjedhje të parakohshme dhe se është koha që të gjithë bashkë të bashkohemi për të bërë për Kosovën. Ajo që menjëherë pati reagime të shumta ishte fakti se jo shumë larg nga Shqipëria pra ekziston një vend siç është Kosova që politikanët e kanë ndërgjegjën të japin dorëheqjen atëherë kur duhet dhe atëherë kur mendojnë se duhet të hapin rrugë qoftë për të mirën e vendit apo qoftë për të bërë pra diçka më tepër në lidhje me rrugën që vendi i tyre ka drejt një destinacioni të caktuar në këtë rast që është Europa apo vendet demokratike. Pyetja që kemi shtruar për ditën e sotme, dorëheqja e Ramush Haradinajt, a ka Kosova klasë më të ndërgjegjshme se politika? Sipas sondazhit të deri tanishëm, 82% jeni dakord pra që Kosova ka një klasë më të rëndësishme, ndërsa 18% jo. Gjithsesi, do të presim mendimet tuaja. Shqiptaria.com është adresa ku ju sigurisht keni mundësi të informoheni minut pas minute, por gjithashtu do të ndiqni live, ndërsa edhe Report Viz TV.al për gjithë ju që na ndiqni nga gjithë bota. Presim telefonatën e parë për sot. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Po, mirë se erdhët. Kësaj për këtë temës do të thoja që paketën që ka klasë politike më të përgjithshme. Sa kjo jona, sepse kjo jona nuk pa të fjalë fare. Ai bën një akt burror, apo ka marrë një thirrje nga gjykata speciale e Hagës dhe me drejt pra akti burror ai e heqën.
sepse do të ikë si qytetar i lirë atje dhe për të mbrojtë Kosovën si luftar që ishte, dhe kjo është më e drejtë. Nëse në lidhje me politikanët tonë do të mësojnë, do të mojnë eksperiencë, sepse këto kapen me vjedhje, me përgjime, me sojnë e sarëllopi dhe askush nuk jetë dërheqen. Nuk afrohen të fare me klasën politike të Kosovës, sepse ato janë më patriot, më atletar, dhe janë shumë herë më të mirë se sa këto që ne kemi, edhe duhet zjerë mësime. Kjo është pak fjalë. E qartë, mirë. Të falenderoj që bëre pjesë e këtij komunikimit drejt për drejt. Kjo ishte telefonata e parë për ditën e sotme. Zotëria mendon që Kosova pra ka një klasë politike më të pjekur se sa Shqipëria, ndërsa presim telefonatën tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirë se erdhe, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. O, bot, po së keni një më bot. Mirë, faleminderit, juve. Ore, që po bën bashkimi Evropian dhe Amerika në Kosovës, më. Po. Po si po i lenë këta Belaveragjit e të rastartë dhe shqipëfaqin në krye mu talë në Kosovën, vetëm që në rejë Sara Bushadinit për kufit dhe taksën në i Serbis e qunë në Hagë. Kjo është një plan në gurëzi, jo vetëm për Kosovën, pas për tanë shqiptarët ku do se janë. Ta dhe ju bëjthirje tanë shqiptarëve, ku do që janë botë. Në nuk kam për mbrojtën e Bushadinit, se duke mbrojtë e Bushadinit, mbrojni kondin shqiptarë mëre. Që është ai zanë sekretari shtetit, ai mosfeqe bardhi, si vjen e ta zëtë Kosovë dhe i hëllë bravo, qaj ka emni nej. A i bashkëpunëtori Serbis, a i sekretari shtetit Amerikat. Pra me edhe i heri bajnë thire, ne në shqiptarë, e pështënje Kosovë nga Shqipëfaqi, nga Dirama edhe i Batën Haxhiu, nga i kriminelli Serbis Batën Haxhiu. Ne nuk kam më vëllazën, ose të kur. E qartë, mirë. Hajde, përshëndetje. Përshëndetje edhe për ju, faleminderit që bëhet pjesë e këtij emisioni. Do të kalojmë pa humbur kohë tek telefonata e radhës. Në fakt janë të shumtë ata qytetarë cilët e kanë lidhur edhe me zhvillimet politike në Shqipëri apo edhe me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama diçka të tillë, gjithsesi do të diskutojmë edhe me telefonatat e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirë dita, përshëndetje, shoku Vesi. Mirë se erdhe, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Sa për temën që kemi shtrusat të me diskutu, unë në herë që në valë parë varet, institucioni do heqje, si quhet, varet dhe nga karakteri vetë personit. Me të shti, ma me hime ka asu kryeministrin e Kosovës në kryeministrin tonë, kënajna janë diametralisht punër si karakter, është një akt bornor, sinqerisht më që në verior që e qujnë paken, është një akt që këpëzën atë që nuk i druhesh ku je me drejtën, nuk i druhesh as kërkuj, as i gjans. Anë dina që zotënia kryeministër i Kosovës nuk është hera parë që jetë do heqje, nuk po kujtoj vitin të shqit sakt, të ndrejtën, por edhe baban do heqje edhe një rrë tjetër, pra është në stilin e ti të punës, që me kenë para gjykatave në anë në qërëra me diskutu për të punë, me kenë Ramus Haradina, jo me kenë kryeministri i Kosovës, por kjo kallëzën shumë për karakterin e njerëzit. Po të krasojmë
Pavarësisht se mund të ketë, se më faqe po ndërpres, po pavarësisht se mund të ketë për shembull mendimet ndryshme nga njerëz se për çfarë mund ta ketë bërë, po gjithsesi kam përshtypjen që për Kosovën dhe për vendin është diçka e mirë, pra sepse nuk del kryeministri si i pandehur aq më tepër sepse krimet të luftës janë një akuzë jashtëzakonisht e rëndë, nuk është, kam përshtypjen që është më rëndë se korrupsioni apo diçka tjetër, kështu që është më mirë kur del si qytetari thjesht, pavarësisht se gjithë besojmë që ai është i pafajshëm. Tashti, unë do të kishe bashkëtohesh, në kështu si e thoni ju, do të kishe dashmi krahasu me këta politikan tonë, me kryeministrin tonë, me ministrat e tij, që ashtu si që tha dhe një parafolës të drejtën, unë për vetin nuk di mi dhanë shpjegim, sepse që tha i zotnia tonë, që e dina tonë, morë janë gjanë në përgjime, të vjedhë, të ble vota, janë gjanë të vjedhë me miliona euro, nuk i banë përshtypje as kërkuj, edhe më thamë drejten në anë habitim se si ka mundësi mos me dhanë drejtin kërëministrin në rrallë parë, ose ato ministrat dhe këto funksionate në artë ministrive. E qartë. Që që bëhet me të tenderat e me njënën e me tjetën, është shumë interesant, por është kjo mungesa karakteri njeriu të manë. Kjo bornia që duhet me pas gjithë e cili mu përbal një akuz pak. Në këtëm se mësane akuzohet kërëministri për shumë gjana. Akuzohet, i unë e kam fjalin, ne? Po. Akuzohet ministra zyrtarët nalë të drejtori rrugë që njërin e tjetërin në fundit akuzohen, pa jep drejtën vëlla, shka paraqit aty në gjykatë, më thënë të përsektorën e gjykatat në fundit të tyne t'i kanë ba. E qartë. A këpëtën si kanë dash, por nuk është. Por në fakt kisha diçka me shtu. Po, shkurtimisht të Këtu të nësë më hanë në kufimit të Shqipnisë, është që në këtë drejtim lët një rol të madh tejet negativ, shumë negativ, edhe media. Dashë shkumin, dashë gjive, në vemëri televizionit kombëtare, të fillu me si po flasim me televizionin tuj, me Top Channel, me Klan, me Vision Plus, me televizionin publik. Që të themun, absolutisht gjitha ato analista, gjitha programet, gjitha lajmet një komentoni e jepni, nuk flasë vetëm ju si persone, flasë për gjithësi si televizion. Jo, kuptoj, po ta siguroj që media nuk ka asë një lloj lidhje në dorëheqjen e një burri shteti ose një kryeministri. Këtë ta jap me shumë siguri. Sigurisht që media ka fajet e veta, po të dorëheqja një kryeministri apo një burri shteti apo një lider nuk ka lidhje fare. Gjithsesi unë falenderoj shumë që bëre pjesë e këtij. Fali një sekond, ju i jepni mbështetje më të masha, ju i jepni mbështetje. E kuptoj mirë. Të falenderoj se u zgjatëm shumë dhe po na presin telefonata të tjera. Faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Shkojmë pa humbur kohë tek një tjetër komunikim se po na shkon 5 minuta një telefonat dhe pastaj na shkon gjithë emisioni me maksimumi 10 telefonata. Përshëndetje, mirë se erdhët. Alo. Mirëmëngjes, përshëndetje. Faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Para dy ditë preka pa Kosovën. Po. Të standarde shka Kosova. Ja të u tërgu një burë në patriat. Gjithsesi ai që beson në kuptimin e kësaj, ja ton kursin vetëm për të taksat që vot i thoshin perëndimor dhe amerikan. Po ja gjetën atë pikën më të dobët që ka karakterin, e prekin ke karakteri për ta thirrë dhe shkoj që qytetar. Po. Vetëm ajo për të marrëveshjen që ka për taksën e ushqimit dhe këndë. 100%. Lidhet është me politikën. Unë e kam thënë më përpara. Edhe thash para 2 ditësh që amerikanët merren me shklirimet. Shliron Kosovën dhe i dhanë fatin shqiptarëve për të bashkuar. Ne të bashkohemi. Po. Sepse sistemi komunist është instaluar ekstern të sa që sikur Tirana zyrtare është 70 vite që merret që Shqipëria mes ekzistojë më. Unë kam dëgjuar këtu lloj njerëzish që të futet në burg njëri, të futet në burg tjetri. Por e plot fjala këtu, Michel, futet në burg që mori ly meta, na intereson ai populli që mori 3 kontar fluorit. $3 milion. Po ja ka marr popullit mon, sigurisht që na intereson, nëse ja ka marr domethënë. Janë 1 miliard. Tirana zyrtare në të dyja krahët. Alo. Po, të dëgjoj, më thuaj. Po, Tirana zyrtare po merret që me të ekzistojë më Shqipëria si tokë, jo si njerëz. Pra, thot botas që do të shkojnë 1.5 miliard, shumë fal, 1.5 miliard shqiptarë. Ta po merren me shfarosjet. Bota
Evropata dhe Amerikanët na kanë thënë, ja ku e keni tokën shqiptare, ja ku e keni nanën shqiptare, ja ku e keni gjakun shqiptar, ja ku e keni arbetaren shqiptare, gjuhën e juj. Bashkoni të trojet Kosovë, Shqipëri, atëherë do shlirohet Shqipëria, atëherë do të ketë më korrupsion. Edhe ne sot kemi tra që jemi lek një tjetrit. Është vetëm sistemi komunist dhe ke moshë e tret, që kërkojnë vetëm arrestime dhe burgje, nuk kërkojnë bashkimin e shqiptarëve. Nuk kërkojnë që të largohet skenat politike nga tre partitë. Pra, Kesarë për Hadinin edhe do një bashkim e shqiptarëve, do një kombëtare të qishtë të kuqëzi, që ne po jemi Shqipërinë do ta heqin e fare nga harta, do ngelet e rënuar, e rënuar. Do të bashkohet Shqipëria, bashkohet me Kosovën edhe të shkatrohen këta monopole, e këta politika e përgoria që ka të lidhura me bizneset e me këta lloj politikanë. E qartë, mirë, faleminderit që bëre pjesë. Për Hadine po do të dalë si molla. Po, e qartë. Shpresojmë dhe sigurisht besojmë që duhet të jetë diçka e tillë sepse është tashmë hera e dytë apo e tretë, mos qofsh gabim që është shpallur i pafajshëm paktën nga dy gjykata, Haga dhe një gjykatë tjetër, Slovenia me sa mbaj mend. Mirë, falenderoj zotërin që bë pjesë e këtij komunikimi. 82% mendojnë deri në këtë moment që Kosova ka një klasë politike më të ndërgjegjshme se Shqipëria, ndërsa 18% janë të këtij mendimit që Kosova nuk e ka një klasë të tillë më të ndërgjegjshme se ne. Shkojmë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe, faleminderit që bëre pjesë e emisionit zotëri. Po e ndjek me vëmendje, që ndjek gjithmonë, po sot kjo tema të cilën diskutohet nuk ka lidhje fare dorëheqja e Haradinajt me dorëheqjen e aluduar të Zëmtë Ramës. Pse? Po në Hagë vjen ata që akuzojnë për kjo me luftë e shoku, nuk mund të vënë këta, nuk mund të dorëheqet një tjetër, se të dorëheqet një gjë tjetër, pse pak skandale i dorëshëm që më Haradinaj. Po të rojse u dorëheq, tamam, sepse atje kërkojnë për kjo me luftë. Ç'lidhje ka Rama, dorëheqja e Ramës, me këtë të cilët ka bërë Haradinaj. Jo, po dorëheqja nuk është akt që jepet vetëm shatra patra, po kotja futin këta. Ça? Mirë, kalojmë tek telefonata e radhës. Po, të dëgjoj, kalojmë tek telefonata e radhës, se sa herë që më thot dikush për telefonuesit kotja fusin, nuk mbetet gjë tjetër vetëm se të ndërpres komunikimin. Kushdo që mendon se është më i zgjuar se telefonuesit e këtij emisioni, është i mirëpritur të telefonojë në çdo televizion tjetër jo këtu. Shkojmë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Presim vetëm pak çast derisa ta kemi në komunikim të drejtë për drejtë telefonatën tjetër, që sigurisht mund të jap mendimin në lidhje me dorëheqjen e Ramush Haradinajt nga qeveria e Kosovës së Bashku edhe me kabinetin e tij, ndërsa tashmë duket se vendi do të shkojë në zgjedhje të parakohshme me shumë mundësi pavarësisht se presidentit në bazë të kushtetutës kosovare jepet e drejtë që të caktojë pra një tjetër koalicion ose të thrasë partitë politike për të krijuar një tjetër koalicion qeverisës, por siç e tha Haradinaj ditën e djeshme, me shumë mundësi do të jetë zgjedhjet e parakohshme ato që mund ta zgjidhin këtë situatë. Dhe ai nuk e ka përjashtuar i kandidimin. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes, përshëndetje. Po, mirë se erdhe, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Për sa i përket temës, po, për dorëheqjen e Haradinajt. Ministrit Ramush Haradini me ai ka bën një akt heroik, një akt patriotik, edhe ato janë më patriotë se sa ne shqiptarët. Ato në Slabëdanin patën 2 ministra për të na dhënë ne. Ne kemi kuptuar se nuk jemi si ato. Ato janë qoftë ministrit jashtme, qoftë ministrit arsimit. Ne kemi vetë një ministër kështu, mina kërkues që na u vë ministër vendi, dhe ne s'kemi asnjë gjë më tepër. Folet për Ky lloj kryeministri jonë do kishte shku me kombinushe atje, me pantollat bardha, me zhupë, me zanja. Ndërsa ai nuk shkon si kryeministër, po shkon si njëri i thjesht që t'i përgjigjet asaj që i kërkohet. Pra ne, du të them se jemi dhe pak me shumë minuta të shkurtu. Ne nuk jemi shtet. Bashkimi jonë në Kosovën që fol ky ministri jonë, ky kryeministri jonë, ato kanë 200 vjet buzet, ne s'kemi bukë me hangër. Do të më falni më tepër se nuk kam mundësi dhe të foli. E qartë, mirë, falenderoj që bëre pjesë e emisionit, është mjaftueshëm për të dhënë dhe për të kuptuar pse çfarë mendojnë për temën. Shkojmë tek një tjetër komunikim i drejtë për drejtë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Po. Të lutem uli pak zërin televizorit se po dëgjoj veten edhe ka vonesa. Po.
Mirëmëngjes, përshëndetje i nderuar gazetar. Përshëndetje, faleminderit që bërë pjesë e emisionit. Mirë se erdha. Përsoj takon temë zisë të janë, do tema që sari zbërthejmë na për të rëzi, por me gjitha ta. Neve kemi ata politikon që veti ka zhjith këj popull, veti ka majtë, veti iman. Përse të kara Musharadinaj, aja është qeshje ndërkomtare, lajim se aty flitet për krime lufte, nuk ka të bajnë mërëna për mërëna shtetit vetë se që banë që asë banë, ba dy ka të bajnë me shtetë dy bota Europa se që banë dhe djerë, nuk e dim ne me i dhonë faj aqë kumë drejtë kësaj punet. Është pak e vështirë, por me gjitha ata janë si ekonomi, si politik, prapë se prapë e ka një fje ma të mirë për një tjetën që sa kemi ne shqiptarës e këtu shumë për sa i takon njerëzve të thjeshtë. Ekonomikisht edhe gjitha i kanë ma pak më të ashtu, pavarësisht që ata në 99 banë luftë me Serbinë, dolen e shkuën e ikën po shërpjet dhe prapu këthën vend tyne, prapë se prapë ata në marat se neset nuk ka Kosovarë që nuk i ka 3-4 makina më shpi, makina pune, makina udhëtimi, makina gjonës e tjera, sepse ata janë i fje matë përparuëm se në tek ekonomia, përsa takon ekonomisë. Por kam pak për sa këta politikon tanë, me këta Ilir Metën, me këta tanë, i 2 sekonda. Po. Ky Ilir Metën, mi herë merë hove dhe thotë, unë do bëjnë namin, do këthej këta, do jap ato, do bëjnë rezolutë, do bëjmë zgjedhjet në 13 tetore, herë në 30 tetore, herë në 19 tetore, nuk merë gjonë vërshë që bënë. O po si, kurse majoranca merë nismën për të shkarkue, absolutisht as nuk ka për të shkarkue, as nuk ka për të gjithë gjonë Ilir Metën, as kur një nga këta politikon në një kohë kur kjo kushtetut është të ndërtua me natë forëm, sa këta i mronë, sikur i mbrën Shqipja zojshtë e vetë. Pra, janë ashtë mbrojtur nga kushtetuta, këta vetëm që e bojnë për opinion, kurse njëni tjetën, kur vinë fundi punës me njëni tjetën, hajnë dark, pinë, knashen, kurse ditën luftojnë gjoja që ne imi të bëndi diçka për njerëzit dhe për shqiptarë. Për mendimin tim të në politikën pa përgjeshëm, me gjitha ta, ta e din vetë se sharbojnë se i shpyshin mua, por unë për mua janë politikon pa përgjeshëm. Kaq ju falenderit. Qartë, falenderit që bëtë pjesë emisionit dhe që dhatë mendimin. Do të shkojmë tek një tjetër komunikimi drejt për drejt. Pa humbur kohë nuk po ndalem edhe unë shumë për ndërhyrë, sepse duhet marrëm sa më tepër komunikime dhe duhet që të flisni dhe të keni hapësirën tuaj. Mirëmëngjes, përshëndetje. Urime zoti Besi. Mirë se erdhët, lutem uli pak zërin televizorit nëse nuk e kuptove vetë. Tema e ditës cilin po diskutojmë sot ka rasti veçantë për sa përket mbarë popullit shqiptar, ku do ata. Haradinaj po paraqitëm duket për herë të dytë në stadium, se më duket që ka për herë të tretë. Është për herë të tretë. Një herë shpalli pa fajshëm, është tjetër dhe një herë kjo është herë e tretë. Faleminderit që më sqarove, por tani ka një përballje tjetër. Po. Natyrisht, ajo është institucion ndërkombëtar. Dhe Haradini u tregu me tremend një shqiptar me mendje të drejtur. Për të shku pranë të institucioni. Dhe të shkoj, dhe të dali vërteta. U zhvesh nga gjithë shka, bravo e qoftë. Ndryshe nga politikanët tonë. Por, më shtarojmë se kërkesa i bëhet nga gjykata e Hagës, kurse këtu kene për tërheqjen e kryeministit i bëhet nga gjykata e Lulit. Kupton se i don shefi Lulit, apo X-it apo Y-it, kryeministi s'ka pse jep tërheqjen. Pra nuk ka asgjë të ngjashëm për rastin konkret. Do të kuptojmë zoti, Besi. Asgjë të ngjashëm. Prandaj i uroj qeveri shqiptare të hesi për para të zbatojë reformat që me tremendi janë njësër dhe po thush ka dhënë sinjalin e parë. Ka dhënë sinjalin e parë. Dhe përfundimi e tyre dhe një sukses i madh për popullit shqiptar, për Shqipërinë.
sepse do të arrestojnë gjithë shka nga këto faqe dhe mëzi të cilët po e helmojnë popullin shqiptar, qoftë mena qoftë jashtë. I uroj njëkohësisht organet kompetente, gjykatës e tjerë të jenë mrena ligjet, të zbatojnë ligjin. I uroj punë të mbarë kryebashkiakës së Durrësit, të cilë gjykata marrë një tjetër dhe me tërmend u fut në Shina. Dhe sukses në punën e saj. E qartë. Ka që pisha, faleminderit minutët që më dhe dispozicion. Faleminderit juve që bëni pjesë e këtij emisioni dhe që diskutoni me ne. Është shumë sigurisht dhe i lartë numri i telefonatave, kështu që pa humbur kohë presim një tjetër komunikim. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje nga Shkodra. Mirë se erdhe, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Më thuaj. Kapim qeshin e Mush Haredinajt, a i thirrës i dëshmitar, ndoshta për shumë problemet, ndoshta edhe për blokimin e taksave me Serbinë, ndoshta edhe për çështje tjera për dëshmitar, ndoshta edhe për luftën që kanë bërë vetë serbë dhe kanë bërë vrasje gjonë. Nuk rrezikohet asnjë sen, por një falënderim të madh për Mush Haredinën, sa i mund të shkote edhe si kryeministër, pa dhënë kur farë dorëheqje të së gjona dhe të shkote në gjykim atje. Po, pra ligjërisht ishte në rregull. Urdhë? Ligjërisht po themi ishte në rregull, nëse shkonte si kryeministër, nuk mund të kishte asnjë lloj problemi, po ai zgjodhi ta japë. Jo, kishte se kanë thirrë si dëshmitar, nuk e kanë thirrë si ta akuzuar. Prandaj po them. Edhe të kapim çështjen e tonë, po si ka mundësi me këta politikan tonë, as nuk e thret Haga, as nuk e thret Strasburgu, as nuk e thret kur gjave tonë këshilla, dhe kur do jesin këshillat. Atë mi gjitha akuzojnë një tjetër, një kryeministër ka kaq pasuni, jo presidenti ka çka vjell, jo ky, jo ka. A babi tingu i tëne, për shembull Partia Socialiste, edhe Dinama, ka babi tingun presidentit kur zgjodhi. Pra, sigurisht që ka i diqa shumë negative, nuk ka puna të gjykatësit të prokurorës, atë imën që nuk e kalojnë se kanë marrë shumë rishpete, kanë marrë shumë probleme, dhjetë se sa mirë kanë punu, se janë vetëm popullin burg, të rimia është në burg, edhe sigurisht burgu krijohet prej shkelet drejtat njeriut, edhe prej bashkënisë madhe që ka një popull, sigurisht që do të bëjnë e kësaj. Edhe shkon e ka figji i burgut edhe shkon në burg. Po këta politikan asnjë nuk dorëzohet, as nuk hin në burg, as nuk jep dorëheqjen as kur gjander. Kur do të shkojmë na në këtë gjënja? Shumë gjënja ranin në Shqipëri, mos ndërhyshin ndërkombëtar. Unë besoj se ka vend edhe për politikan tonë me shku në Hagë, në Strasburg e gjanë, që të njëken penalisht për krimet që ka bënë, se në që puna korrupcioni, kanë bë korrupcion politikan të mëdhej, atë në të vartë, sigurisht atë do të shkojnë në burg, se janë të jetuar ndoshta me mjet e esën edhe bëhen këta probleme, urime. E qartë, urime. Faleminderit edhe ju që bëni pjesë e këtij programi. Telefonata e radhës tashmë është në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje nderuar gazetare. Faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Më thuaj. Ju falenderoj edhe unë. Së pari herë i çoj ngushëllimet e mia të përzemta të familjes zotit ikonës futbollit shqiptar, Albin Shprashërit. Së dyti për çështjen e temës për zotin Ramush, i cili kreu një akt civil edhe shkoju drejtua drejt gjyqit Hagës, ku në të cilën as kërkush nuk mund të shpëtoj dot. Por jam i sigurt që ai përsëri do kthehet triumfator. Ashtu, e treta, që është e fundit, nga çështja e pagut e ngritjeve të gjithë institucioneve në mënyrë graduale që po krijon i nderuar kryeministër Edi Rama në pamje të parë për të gjithë ata njerëz që kanë kryer poshtërsirat e këtij kombit, duke vjedhur e duke bërë lloj poshtërsirash, i duket si lugat. Por do vi dita që Edi Ramës do t'i japin aq shumë të drejtë, sa do ketë meritat më të larta të këtij vendit.
ju përshëndes dhe ju uroj një ditë të mbarë. Faleminderit, një ditë të mbarë urojmë edhe për ju. Do të shkojmë tek telefonata e radhës, mund të jenë 2 telefonatat e fundit para se të shkëputemi për një hapësirë publicitare. Mirëmëngjes, përshëndetje. Presim vetëm pak sekonda derisa ta kemi telefonatën. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm. Falenderoj që bërë pjesë e emisionit, më thuaj. Dëgjoj. Po. Kjo problemi e Haradinajt dhe i Kosovës të bjen më në fabulën e qingjit me ujkun. Ashtë e habishme shumë që më shumë tjetë përshtytet kjo gjykata speciale dhe Haga se janë këthy në një institucion më shumë politik se sa që ka mundësia e vla. Kosova ka luftu në Kosovë për shqerimin e saj, dhe Haradinajt ka luftu në Kosovë për shqerimin e Kosovës. Ndërsa Serbi që ka ardhe ka ba masakër në Kosovë, ka vraje, ka shkatru, janë deportu mira kosovarë, familje kosovarë, janë përdhonu mira, nona, motra, vajza, shqiptare. Dhe askush nuk ashtë kap nga veqer 2 vete gjys atje Miloševiqi në kompani, askush nuk ashtë kap nga. Kjo është më shumë politike vetëm për taksën e Serbisë, sepse Serbia është duke u mbrojt nga qarqe të tilla të botës. Dhe gjykata speciale të jetë më shumë atë përshtytjen se është kësy më shumë në gjykat politike. Dhe këtu përdo ka vetëm është taksa në Kosovës. Edhe hakmarja në Haradinajt vetëm për taksën në Serbisë. Ka që kisha unë. Richard, faleminderit që bërë pjesë e emisionit, do të presim telefonatën e fundit për para se të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Faleminderit që bërë pjesë e emisionit. Lidhur me temën. Po. Unë nuk e di që pse duhet bëhet ky krahasim. Dhe kujt i shërben? Para 2 ditëve ishte tema, a keni besim se do dënojnë peshqit e mëdhenj? Po. Unë shtroj pyetjen, pse shtrohet ky dyshim? Ku reforma drejtësisë ecën drejt dhe dihet se cili është qëllimi i saj, ndërsa neve para se të arrijmë atje, hedhëm dyshime, bëjmë diskutime. Kujt i shërbejnë këto? Çfarë kërkojmë të zbulojmë me këtë? Me vend që ne që të gjykojmë drejt, të vlerësojmë aktin për shembull të dorëheqjes së Haradinajt, po s'kemi pse ta krahasojmë këtë me një gjë tjetër. Kujt i shërben? Prandaj ka mendimin që këtu nuk shkohet drejt asaj për cilën ne luftojmë e dëshirojmë. Pse duhet të themi që a duhem të shkojnë apo jo? Pse ta hedhëm këtë dyshim për reformën drejtësisë? Sepse spaku duhet ishte bërë në 2016 dhe po bëhet 3 vite me vonesë. Se nuk do të shkohen. Jo, e qartë, po thjesht sa më thënë përgjigje, spaku duhet ishte krijuar në vitin 2016 dhe po krijohet 3 vite me vonesë. Kështu që besoj që kjo justifikon shumë mirë edhe pyetjen. Unë kam mendimin se reforma në drejtësi do të realizohet ashtu si ka qëllimin e vetë dhe ne s'kemi pse të edhe në dyshime. E qartë, shumë e qartë, mirë. Kujt i shërbejnë këto? Prandaj tema duhet zgjidhen mirë, me një bët kuptim të qartë, me një vizion të drejtë. E qartë, mirë, të falenderoj që bërë pjesë e emisionit, shumë e vlefshme dhe vyer edhe këshilla juaj, të më shumë se 80% e votave të paktën deri në këtë momente në sondazhin i cili është publikuar tek shqiptarja.com në Facebook flasin për një klasë politike më të përgjegjshme të Kosovës së tonës, 83 tani nga 82 që ishte pak minuta më parë me 17%. Jemi duke pritur kështu telefonatat tuaja pas e dorëheqjes Ramush Haradinajt nga posti i kryeministit të Kosovës, i cili kujtojmë që është thirrur si dëshmitar për herë të tretë
nga gjykata speciale e Hagës për krimet e luftës në Kosovë, për të cilat dyshohen se mund të jenë bërë nga ushtria çlirimtare e Kosovës, ndërsa ai doli ditën e dieshme para mediave, sigurisht edhe i përlotur duke thënë se nuk mund të shkonte atje me një njoll për Kosovën, por thjesht si njeri dhe si një qytetar i thjesht dhe i lirë, dhe kështu posti i kryeministrit i mbetej dikujt tjetër që sigurisht nuk mund kishte pse të shkonte dhe të dëshmonte në lidhje me këto ngjarje. Do të presim telefonatën e parë për këtë pjesë të dytë të emisionit. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo. Mirë se erdhe, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. S'ka gjë, mirëmëngjes ti. Po, më thuaj. Dëgjoj, për sa i përket vinë për mendimin tëm, plas gjithmonë. Ç'flas në emër të popullit. Normale. Ashtu. Ai ka bërë shumë gabice, ka bërë drejtë. I pari sot që e thua. Atje pa gjykata Hagës e prokuroria e gjithë. A kupton ti? E ti noshin e rreu lam. Ai ka bërë shumë gabice, ka bërë drejtë. Jo, po, nuk mund të flitej në përbot që kryeministri i Kosovës shkon si i thirrur për krime lufte tani. Sigurisht që është diçka e mirë që nuk Ato po them në unë. Tash ai e pat atje. Ai gjykata Hagës që ti nën ata që hynin embargon në luftën e Serbit kundra Kosovës, që populli Kosovës i iku nafta jone, armatimi që për asysh për e ka arrit, që ashtu, dhe që me këta punë, që atje kanë ato embargon, botës e thau atje Sali Berisha, dhe që thjesht Sali Berisha atje thirrës Hajdini, po kjo tërsëve, dhe ta tërsën, gjithë tërsën, se ku kape, se ku ashtu, edhe kisha një tjetër gjore vizëtar, i uroj Arkim Gajmakut të me hanë punë të marë në Bashkinë e Vorës. Punë të marë. Dhe bravo i qofë se a i gjatë më i mirë që ekziston në zonën tonë. I uroj shëndet e plot inshallah e punë të marë. Suksese. E qartë, faleminderit që bët pjesë e këtij emisioni dhe që diskutuat me ne. Shkojmë pa humbur kohë tek telefonata e radhës. Zotëria ishte i pari për ditën e sotme që tha që Adinaj nuk bëri mirë që ka dhënë ndërheqjen ose e cilësoi gabim vendimarrjen e tij. Gjithsesi ky është mendimi juaj dhe sigurisht ne mirëpresim gjithë ato se çfarë deklaroni. Shkojmë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Po, më thuaj. Për mendimin tim ajo është politike, se si ka mundësi është era e tretë që thirrë për të njëjtën çështje. Haradinën e thrasin 3 herë atje në Hagë, kur duke ditur ata e kanë pasur edhe herë të tjera, si ka mundësi, për çfarë arsye e thrasin ata? Ai mendoj se kjo është një diçka e padrejtë dhe ai dakord të vadorëqen në një anë tregoi që është një person i përgjegjshëm në raport me kur ka të bëjë me drejtsinë për të sqaruar disa gjëra në realitet, po problemi është se kjo kur bëhet e shpesh do thotë që edhe mbas herës së tretë ai do dali prapë i pastër, ata prapë kanë për ta kërkuar. Se nuk kërkon kjo gjykat e Hagës të gjithë kriminalet e Serbisë që kanë bërë masakra në më të poshta në Kosovë, në Bosnjë e në gjërë. Është për të habitur, shumë duke sigur këtu dikush luan atje, e bën këta e ka bërë si lojë, masja dhe mirë. Se nuk ka se si shpjegohet ndryshe, pse do të vazhdoj kjo lojë, domethënë në Haradinën e me familjen e tyre që ajo familje ka dëshmor atje, domethënë Kosovë, për shtirinë e Kosovës. 12 zërit i ka dëshmor Haradinën, po. Nuk e di, po këtu vjen erë që gjithmonë në kombi shqiptar e shohin me një sy gjithmonë skeptik këta të Bashkimit Evropian, se gjithmonë Europa ne na i ka pas në hile, sidomos Franca. Si që ka paston gjithë fishta dikur. Mirë, të falenderoj që bërë pjesë e emisionit dhe që diskutove me ne. Shkojmë pa humbur kohë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Po të dëgjoj shumë larg, nuk e di ose ka probleme ose mbaj pak më afër receptorit. Më thuaj. Tani do të ishim diserte. Që Haradinaj, kjo Haga që i ka tekaluar, i ka dalë jashtë sistemit në kuptimin më të saktë.
disa herë e ka thirrur, e ka mbajtur me muaj dhe në fund e kanë dhënë pa fajshëm. Dhe tani e thërret përsëri, po për çfarë do ta gjykoj përsëri? A nuk u shikuan për herë parë të gjitha se përse akuzoshe? Po kjo paga si duket, është edhe mblidhja e Lulit, jo dhe në Baninj ose shteti i Lulit, edhe atje në Hagë në Hollandë, se atje ndodhet. Po. Atje u kompleskan më shumë anti-shqiptarët, më anti-kombëtarët tanë, që s'na duan as Kosova, as Shqipëria, as Depregjeje. Dhe Luli këtu, qësë fletë, që si drejtohet si shtetas holandes, gjykatës atje të shkojë dhe të lobojë, po jo të lobojë në të kundën në Shqipërisë. Gjykata e Hagës, po të ishte, të kishte thirrur Sali Berishin një herë, se ai ka qenë i pari që ka bërë ato kontrabandat që ishte në kundërshtim flagrant kundër se në atë kohë më vitin 90, në dëm të shqiptarëve furnizonte makinerinë e luftës të Miloševićit. I pari që duhet të shkojë nga shqiptarët në gjykatën e Hagës është Sali Berisha. Ky Haradinaj s'kishte pse të paraqite, s'ka ndonjë, ai shkon to vi prap, asgjë s'ka për të ndodhur, por lufta kundër shqiptarëve dhe kundër kombit, të gjitha strukturat europiane janë të angazhuar për të shkatëruar si kombë, për të mos e lënë, për të mos e integruar në familjen europiane. Si qartë të thuash më tepër, këto janë politike, nuk janë fare... Po, e kuptoj, po, në qovë se krahasoj me Shqipërinë, për shembull, sigur të ishte thirrur një politikan i lartë shqiptar, mund të kishte shkuar si një qytetar i thjeshtë si zgjodhi Haradinaj, apo do ishte mbrojtur nga posti, se ne kemi parë që në kuvend edhe mbrohen nga imuniteti, le më pastaj të shkojnë në institucion apo gjykata ndërkombëtare. Le këtu të paktën, kur i kërkojnë gjykatat shqiptare, edhe Lulzim Basha për lobimin rus, zdeshi të vinte, vetëm në gjykatat shqiptare, jo më jashtë. Vetëm kur u detyrua që të mirë se forcërisht, atë stranoj dhe vajti në mënyrë të fshetë që tha ato qarë kishte. Këta shqiptare, politikanët shqiptarë nuk janë aq. Janë trima brenda vendit, po janë frikatak ose janë të trembur. Nuk kemi presidentin që ka dalë nga shina kushtetuese, është bërë një president që nuk di si ta thuash, po se meriton nga fjalët nga fjallori më ashtu, po nuk kemi atë lloj kulture, që është i pari që duhet të vej, po ai lot, ai fillimisht të vras veten. Pastaj tha, do bëhem alende, pastaj tha, do bëhem ky, do bëhem ai, dhe tani na është kthyer në një si t'i themi, në një personazh nga më i urryer në Shqipëri, që vetëm presidencë nuk i themi, po i themi kryetari opozitës i instaluar në presidencë dhe bën lojrat e tia, që po ta zëresin, ai është i pari që ka frikë. Dhe ka rrezik të tanët, jo të ikin, po këta të fshehin, do ikin si Gruevski, do ikin të fshehur, këta janë, nuk janë trima. Të se të partë të tregoj burrëri shqiptare, la detyrën, la atë, marrë rrugën, Mirë, faleminderit që bërë pjesë e emisionit. Sigurisht zotëria Ilerallë një tjetër telefonate e cila tashmë ka mbërritur në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirë se erdhe, faleminderit që bërë pjesë e emisionit. Për Haradinaj më këtën pjarët për të mira, po aty të kishe dhe më mirë, a duhet tjetë president Iliri apo jo? Po fakti që sështë... A duhet ta heqim, a duhet ta zhdukim? Se nuk zhjini këto juve për interesat e Shqipërisë. Po nëzjerim gjdo ditë mo, se gjdo ditë do më thënë që jemi në këtë emision në flasim, shto këtu faktin që jeni të lirë të diskutoni edhe për diçka tjetër që nuk është tema e ditës, shtu që të mund të flasësh edhe për presidentin tonë, nuk ka problem, thjesht me që ishte gjoja më rëndësishme ditës e djeshme, thamë ta diskutonim duke bërë dhe krahasimin me Shqipërinë. Po ja, pse se jep dorëheqjen ky presidenti akuzuar për shumë gjëra. Të se di unë tani. Se kjo fillon që na Salihu i pari, kupton me akuza, nuk jep kjo, po na jep për Haradinaj që da duket çudi, dhe pjene atë kontrastën e mendimit
të gjithë shqiptare, se ne mësuar me këtë mosdhënien e dorëheqjes. Kushdo që akuzohet duhet të dalin edhe po. Edhe si është puna besi, patricia me është prokuroria e drejtësia. Se këta trëmbën këta, sepse aty ka futur undët politika dhe këta unë që ditëm sot, pajsojnë për drejtësin e Edi. Unë them shqyqyr që Edi nuk komandon dhe thot edhe ka deklaruar unë nuk i dënoj unë, i dënon drejtësia. Është fjallë e madhe. Dhe tha një paraport që do të kërkoni Edi, do të shikoni tha, se ta di janë lëshuar të gjithë si hene. Këtu është, Edi është e keqja me vogël, më se normale që ka probleme. Po tu e krasuar me këto henat, që shikoj atë lulli, që shikoj në ashtu vëngër, sarë që gacmuan, surmon drejtësim, surmon. Kush janë këta mor që japin vendime? Këta janë politikanë rrulla. Vendime të gjitha e jetë drejtësia. E gjykon ky, e gjykon ai. Për shumë se morën pasha atë që i datë të drejtë në saj sakos. Po. Po prapë e da, vendimi gjyqit për gjyqësor, më. Edhe ta fare bukura se të patozi, i tha, e ti orë lulli ta kutër e që ka rita, e di pare miri, ta. Po ali, pra da këto ne di besi, lëre, beru me këto lumin tonë, këto lëre Aradina, që janë regu Kosova. 10 vjetë shtetë ka dhe është fare në regu, që meru me këto lumin tonë, vini tema për këto lumin tonë që është. Gjithë mirat besi. E qarë, falemderit. Falemderit që bërë pjesë e këti emisionit dhe që diskutove me ne. Mirë, do të shkëputemi shikohet së nëruar për momentin për një hapësirë të shkurtër publicitare. Do të ndish një dhe parashikimin e motit për të rikëtyrë sërish pas pak së bashku. Mirë, do të kalojmë më pas, do të jemi tek trafiku në këtë momente për të parë se si paraqitet situata në Tiranë, pra dhe në akset kryesore të kryeqytetit ditën e sotme. Është një ditë e shtunë, një fundjavë e cila sigurisht parashikohet pra që të ketë një fluks të rënduar trafiku, duke marrë parasysh faktin se njerëzit, sidomos ata që kanë pushime, kanë mundësi të shkojnë edhe në plazh për të shijuar këtë rrezë të ngrohta dhe temperaturat e larta. Në këtë momente jemi tek dogana, është pra në këtë momente paraqitet një qarkullim normal në të dyja kursit, siç duket nuk ka nisur ende fluksi në njërin prej qarqeve që duhet pranuar është më problematike, duke marrë parasysh se gjitha automjetet e veriut futen në kryeqytet përmes këtij aksi dhe gjithmonë ka probleme me qarkullimin e automjeteve, por siç duket deri në këtë momente çdo gjë paraqitet normale. Do të lëm pas doganën për të shkuar tek një tjetër segment i rëndësishëm në kryeqytet dhe për të parë se si paraqitet trafiku. Jemi tek pallati me shigjeta, edhe këtu situata paraqitet e qetë, nuk ka as automjete që presin në semafor, pra në të dyja kahet të rrugës ka një numër të ulët automjetesh të cilat udhtojnë qytetarë që sigurisht shkojnë në destinacionet e tyre, pra një situatë tejet e qetë dhe pa asnjë lloj problemi. Pam deri në këtë moment doganën dhe pallatin me shigjeta. Në këtë momente do të shkojmë tek rruga e Elbasanit, edhe ky një tjetër segment i rëndësishëm, duket se ka një fluks paksa më të lartë krahasuar me dy segmentet që pa më herët, por edhe këtu situata paraqitet e qetë. Pra automjetet që vijnë nga Elbasani për të futur në kryeqytet, por edhe e kundërta, paraqitet një situatë normale, ndoshta duke marrë parasysh se është ora pra 8:50 minuta dhe kështu nuk mund të ketë nisur ende fluksi i lartë i automjeteve. Ishim tek rruga e Elbasanit, në këtë momente do të shkojmë tek rruga Don Bosco, edhe këtu situata paraqitet normale, paraqitet një situatë normale, pra paraqitet një situatë e qetë, duket se ka automjetet të cilat janë pra me një ritëm normal, por gjithashtu nuk ka edhe trafik pra ose automjete që presin në radhë. Mirë, ky ishte trafiku në këto pak minuta të mbetura në pjesën e fundit të emisionit Shtypi i ditës dhe ju. Kujtojmë që jemi duke diskutuar për ndërheqjen e kryeministrit të Kosovës Ramush Haradinaj dhe vendimin e tij për të shkuar në Hag pra si një qytetar i thjeshtë dhe jo si kryeministër i Kosovës, duke shmangur kështu edhe një njollë siç tha ai për vendin e tij dhe për Kosovën. Për pak momente regjia do të na ndihmoj edhe me rezultatin e sondazhit, diku te 83% ka qenë vetëm pak minuta më parë, pra të cilët mendojnë që Shqipëria ka një klasë politike më pak të pjekur ose më pak të përgjegjshme se Kosova, ndërsa sigurisht në bazë të votave që janë minut pas minute nga ndjekësit e shumë të Report Televizion dhe Shqiptara.com në rrjetet sociale, edhe ky rezultat ka ndryshuar, pra sigurisht për të përcjellë edhe më tepër ata se çfarë mendojnë qytetarët. 83% me 17 vjen tjetër rezultati deri në këtë moment, ndërsa ne do të presim telefonatën e parë tashmë për këtë pjesë të fundit të emisionit. Mirëmëngjes, përshëndetje.
Për Shtypi e mirë për ish kryeministrin Haradinaj të Kosovës. Po. Për mua është një person, ka një person edhe është, gërëzën me kënë, që i ka shërbyer jashtëzakonisht më shumë se gjithë Kosovës. Shqiptarëve, për mua shqiptarëve, ka dhënë kontributin jashtëzakonisht madh për lirinë e Kosovës, edhe me jetën e familjarëve. Kjo është një dëm i madh që i bëhet sot, që i bëhet demokracisë gjithë shqiptarëve. Këto janë qarqet serbe, me disa qarqe shqiptare, për mendimin tim. Edi Rama është shkaktari i gjithë këtyne, sepse Shqipërinë e kapit, është me kapë dhe Kosovën. Me eliminimin e Haradinaj dhe me kapë dhe Kosovën. Prandaj, kjo është një katastrofë që është të në gjithë shqiptarëve, mena për mena rruzit Kosovës edhe Shqipërisë. Ajde me ka komplet Kosovën me vu në diktaturë si atë të vu Shqipëritë. Prandaj Kosovarëve i tham shpërimisht kujdes me këtë qorë që ashtu të nga të ru me tasti kombëtare, me një skandal për mu. Haradina është një shqiptar, nacionalist shqiptar i thekull. Edi Rama nuk i dënë të persona. Edi Rama dënë Serbin, dënë presidentin Serbis, dënë Rus, dënë në qarqe franceze që kanë me të hala me kohën e komunizmit që janë. Prandaj, me ta është i lidhën e. Këtë vend e dhe me këty në diktaturë komplet. Do ba si punë nuk e marrë vesh, kjo është një politikë për mendimin dhe në gjithmonë. Ka medalë gjitha këta, gjitha kanë medalë. Gjitha kanë medalë i di. Se nuk ka me pas gjithmonë këtë favore Edi Rama si ato pas tesh. Favorin është jalan Serbia ati, kërkosh tjetër. E qartë. Terror, me diktaturë, me polici, me çdo gjë, me vetëm ky marrëdhënie, vetëm populli i ban ligje. Për ditë ban ligje për pushtetarët, asnjë lloj ligji sa të dal. Absolutisht asnjë lloj ligjit, absolutisht kurrë. Vetëm populli i shret e vun gjithë ta ligje si dalin 7 vjet, 15 vjet. Gjitha këta janë vetëm për popullin e shkret. E qartë, mirë. Të falenderoj zotëri që bëre pjesë e emisionit dhe që diskutove me ne. Do të shkojmë pa humbur kohë tek një tjetër telefonat. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirë se erdhe, faleminderit që bëre pjesë e emisionit, lutem uli pak zërin televizorit. Ajo që më shqetëson, zotëria është të shqiptarë, por të flasin shqiptik shumë të forma. Pa nuk ka thonë politikanë të Kosovës në Shqipënia shumë me lartë, niveli e Tiranës me Ramush Haradinin. Ama në burë, janë burë të kanonet e lekse të kosë, kurit. Nuk ka thonë, politika se të bota globale, Evropa, modernizimi, jeshta, IT-a, kanë e thonë shumë, me gëmë. Ta këtë shqiptarë përdorin politikën, mbarë kam darë me politikën më në Shqipënisë, është turë, për nga jenë sa, ta thonë edhe rjuta. Po të shëmën edhe set nuk janë të këshimër, zëtë një, unë e kam provu, kur kam hikë në gjithet 90, për të vajtë në punu në Kosovë, asë një për të rjerë, asë të ujë, sa hymë në shatat sep, ujë, drita, buke, qetje, e një zërë, kom sep, kom avatë, kom shqiptarë, kom bu, da e kjo rejte. Harit, në qëse, aty ku ka zonë, nuk ka pa zonë. Dine u bëty të e të hapë, e din verë Haradina të qa probleme, s'ka në nuk më da më nërëtja, atje nuk më të shkëtë si kryeministër, atje të shkojë si e thjesë të Haradine, shumë mira, ka dhe drejtë, s'ka bënë e burnisë dhe drejtë nga shumë, më të shkojë mandat e kryeministrit në budget e Hagës. Shkojë atje të falit të prekata herë, ani të cilët tjërët, të cilët saqë, të cilët ka Edi Rama, pa ta bje Edi Rama dhe zhugat e Hagës, atë dorë të vjen. Dorëva, që se u rrejnë Edi Rama të politikisë janë andatë për dësta PDI-sa, janë fshatarista ose PDI-sa, ose njësit pak me vulnerabile shoqërisë tonë, njësa fshatare. Era përse Edi Rama votohet nga qyteti, nga Porsche, nga Vlora, nga Perasi, nga Tirana, nga Durrësi, votohet nga pjesa e qytetit. Fshatarët e Tukon, civilizohet, të banë qytetarë pas e qasë për Edi Ramën. Nuk ju turë. Mirë qartë, kalojmë të telefonata e radhës në këtë momente, se mjaftë regjat lutem kalojmë të telefonata e radhës, sepse mjaftë dëgjuam pra të tilla negativitete që në mëngjes fshatar apo qytetar nuk të bën përjardhja, por të bën mendja dhe kjo besoj u kuptua shumë qartë. Shkojmë të telefonata e radhës, mirëmëngjes, përshëndetje.
Përshëndetje. Jo. Po. Sa e takon, thash në mëgjes, po më gjo dhe s'ka problem. Jo, më mëgjes, nuk të dëgjova, mirë se erdhe, faleminderit që bëjë pjesë e emisionit. Nuk ka si problem, mirë kuptohet. Për sa e takon temës, unë mendoj se klasa politike e Kosovës e me gjithë se nuk kanë ngjashmëri për rasti konkrete, kam fjallën, nuk kanë ngjashmëri me problemet tona ose me klasën politike tonën, është një veprim mjaft i mirë për faktin sepse Haradina ishte 2 herë të Hag dhe 2 herët mori afajsi. Ai sot ishte kryeministër pra i Kosovës, ku nuk mund gjykohej më për një fakt, sepse Kosova ka nevojë për një kryeministër, për një lider i cili ka mjaft probleme me Serbinë e tjera, problemet e kuptohet problemet e Kosovës. Kështu që veprimi i Haradinat është shumë i mirë. Por klasa jonë politike nuk përpuset kur me këto veprime që ka bon Haradinaj. E qartë. Fash, nuk kanë ngjashmëri, por ama nuk duhet burr për. Mirë, i kërkojmë ndjes se duket ka patur probleme edhe me linjën. E falenderojmë zotërin që bë pjesë e këtij emisioni, ndërsa ne kemi ardhur në fund të këtij transmetimi të drejtë për drejtë dhe për ditën e sotme. Faleminderit gjithëve që telefonuat dhe u bët pjesë e këtij komunikimi të drejtë për drejtë. Shqiptara.com është adresa ku gjeni zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Sigurisht po të largoni nga Report Televizion sepse informimi vazhdon. Mirupafshim.